Tre persona janë vënë pranga për rrëzimin e një skele nga një pallat në ndërtim dje në Tiranë ku për pasojë mbetën të plagosur babe bi që po kalonin aty rastësisht. Të arrestuarit sipas policisë të Tiranës janë Zef Kalaj, inxhinier Elton Osmanllari sipërmarrës dhe punëtor ndërtimin dhe Erjon Kanto, punëtor ndërtimin. Ata akuzohen se kanë shkelur rregullat e mbrojtjes në punë. Dy punëtorët, sipas raportimeve, kanë qenë duke punuar kur u kanë rënë nga duart shufrat metalike dhe elementë të tjerë ndërtimi që ndikuan në rrëzimin e skelës. Inxhinieri në anën tjetër akuzohet se nuk ka ndjekur punimet dhe nuk ka monitoruar më pas masat për mbrojtjen në punë. Bab e bi që mbetën të plagosur morën ndihmë mjekësore në spitalin e traumës dhe raportohet se ndodhen jashtë rrezikut për jetën.